Ish-ministri i jashtëm i Kosovës Enver Hoxhaj ka kritikuar zëvendës kryeministrin Besnik Bislimi, pasi ky i fundit kritikoi Bejin. Hoxhaj përmes një statusi në rrjetet sociale në Facebook ka thënë se kryenegociatori i Kosovës nuk di të negocioj, as nuk di të shpjegoj se çfarë ka negociuar. Kryenegociatori i Kosovës as nuk di të negocioj dhe as nuk di të shpjegoj në publik se çfarë ka negocuar. Duke përmbushur në çdo takim interesat e Serbisë brenda Kosovës dhe duke mbuluar dështimin e tij gjoja me kritikën ndaj Bejes, ka shkruar Hoxha tutje.